Adoptimi i teknologjive të reja do të mbetet shtytës si kryesor i transformimit të biznesit në 5 vitet e ardhshme. Kjo konstatohet në anketën e profesioneve të së ardhmes të publikuar nga Forumi Ekonomik Global. Mbi 85% e drejtuesve të organizatave të pyetur identifikojnë teknologjitë e reja dhe zgjerimin e aksesit digital si tendencën e duhur për të nxitur transformimin e sipërmarrjeve të tyre. Punëdhënësit nga ana tjetër vlerësojnë se 44% e aftësive të punëtorëve do të transformohen totalisht brenda 5 viteve të ardhshme. Se kush do jenë dijet e të ardhshmes, do jetë një, si më thënë, diçka që do e zbulojmë hap mas hapi. Ajo që është e rëndësishme është që të përqendrohemi në tre sektor kryesor që evidentohen edhe nga dokumenta strategjik, që është transformimi në ekonominë e gjelbërt, që është afrimi i bazës prodhuese më afër Evropës, dhe ky është një oportunitet për Ballkanin, për rajonin ton, dhe e treta që ka të bëjë me teknologjinë tërësi, teknologjinë e informacionit. Duke ju referuar raportit, gjithnjë më tepër flitet për atë që është koncepti i njeriu digital. Njeri i cili është i pajisur me dijet digitale të nevojshme dhe që do i shërbejnë jo vetëm qëndrueshmërisë së tij profesionale në të ardhmen, por dhe për shtatjes. Në qoftë se ti je jurist, duhet të jesh dijet digitale, në qoftë se ti je në marketing, dijet digitale, në qoftë se është inxhinier, domethënë dija digitale është si një element lidhës të gjitha profesioneve të së ardhmes. Raporti konstaton gjithashtu se zgjerim të vendeve të punës do të pësojnë industri si buqësia dhe tregtia digitale. Vendet e punës të industrinë e arsimit pritet të rriten me rreth 10%, duke çuar kësaj në 3 milion vende pune shtesë për mësuesit e arsimit profesional dhe mësuesit e arsimit universitar dhe të lartë. Sektori i teknologjisë do njohë një rritje të vazhdueshme, kjo jo vetëm për së brendshmi, po edhe për faktin që shumë sektor tjerë që konsiderohen tradicional do kenë nevojë për digitalizim, kështu që do kenë nevojë për programues, për persona që janë të aftë punojnë me dhëna, do ketë një rritje të madhe të nevojës për njerëz që dinë të edukojnë për aftësitë e reja. Pra, dhe kthehemi pak te ajo që duhet kemi si shoqëri mekanizma për të riedukuar, për të rimësuar njerëz profesione të reja. Ajo do jetë një pikë, do jetë një pikë kyçe. Por si do të përshtatet arsimi në erën digjitale? Unë mendoj që arsimi po përballet tashmë me një sfidë shumë të madhe, sidomos me daljen edhe të shumë aplikacioneve që kanë të bëjnë me inteligjencën artificiale. Sfida e arsimit konvencional është të njohë që është në krizë dhe mbi të gjitha të gjejë mënyrën më të shpejtë për t'ju përgjigjur sfidave të së ardhmes. Në anketë u intervistuan rreth 803 kompani që së bashku sot punësojnë më shumë se 11.3 milion punëtor në 27 industri dhe 45 ekonomi në rajone të ndryshme të botës.